Musab ibn Saadi thotë kom pyetur babain tim saktësisht, Saad ibn Abi Waqqasin, se si e komenton dhe si e shpjegon fjalën Allah subhanahu wa taala ata që janë të pakujdesshëm ndaj namazit të tyre. Se si do thotë janë të pakujdesshëm. Ai është i që e përgjigjur që nuk është fjala për lënien, thotë mirë, po është vonimi i tij nga koha e duhur. Vonimi i tij nga koha e përcaktuar, do thotë nga feja Allahu subhanahu wa taala. Ndërkohë në një transmetim tjetër, Musab ibn Saadi thotë kom pyetur Saadin se a është fjala Allahu subhanahu wa taala ata që janë të pakujdesshëm ndaj namazit të tyre, a është për dikët që domethënë gjatë namazit i vijnë mendime të tjera ose është i shpërqendruar dhe i pakujdesshëm në raport me koncentrimin? Thotë jo, por pakujdesia është vonimi i namazit nga koha e tij e duhur. Kështu që ajo që duhet të ishte përmbledhje e kësaj pjese të ligjëratës pikërisht ta marrim si vlerë të përfundimtare dhe si domethënie përfundimtare. Në Kur'an është kujdesja në raport me namazin, në raport me ata të cilët falen dhe në kontekst të besimtarëve që realisht namazi është pjesë e tyre, shkujdesja flet për shkujdesje në kohën, do thotë duke mos e falur në kohë. Kështu që pakujdesia në kohë në Kur'an është koncept dhe nocion që ka të bëjë me shkujdesjen. Dhe rrjedhimisht e kundërta bën fjalë pikërisht për atë që është vargu i ynë i ligjëratave, që është shembulltyra për kushtimit. Çka është shembull në përkushtim ndaj namazit? Shembull është do thotë përkushtimi në faljen e namazit në kohën e vet. Ndaj Allah subhanahu wa taala në ajet tjetër pasi që i lavdron brezat e profetëve të cilët kanë qenë përkushtuar ndaj namazit, pas tyre përmend që pas kësh ardh brezat të tjera jo në shembullin e tyre. Thotë Allah subhanahu, thotë pas brezave të mira erdhën një brez tjetër që e humbën namazin. E humbën. Këtu nuk thotë ishin të shkujdesshëm, mirë po thotë e humbën namazin dhe ndoqën epshet. Ata do të përfundojnë në ghayya, në një lugim prej luginave të xhenemit. Të parët tonë të mirë kur e kanë komentuar këtë ajet, pikërisht e kanë nënvizuar këtë fakt. Kanë thonë, është për qëllim mosfalja e namazit në kohë, jo braktisja, në kuptimin që njeri i cili nuk e fal namazin në kohë, në formë jo vetëm që është treguar i pakujdesshëm, mirë po sikurse e ka quar dëm, sikurse e ka quar poshtë, sikurse ka hequr dorë do thotë prej namazit,